të ndërruar shikues, mirë mbrëma po ndiqni edicionin e lajmeve të televizionit Bujanoci me mua Lumturi Ametin. Fillimisht ju ftoj të ndjekim titujt kryesor. Ende i pashfrytzuar aparati i mamografisë. Armen Daliu, marja penge pushtetit e shtym Preshevën në zgjedhjet të parakoshme. Në shtëpinë e shëndetit në Bujanoc ka një kohë të gjatë që kur nuk shfrytëzohet aparati i mamografisë dhe përkundër që kjo shtëpi shëndetësore posedon atë fal një donacion japonez. Kështu që të gjitha gratë e komunës Son për të kryer një kontrollim mamografik detyrohen që atë ta bëjnë nëpër ordinanca private. Në shtëpinë e shëndetit në Bujanoc ka një kohë të gjatë që kur nuk shfrytëzohet aparati i mamografisë, edhe përkundër që kjo shtëpi shëndetësore posedon atë fal një donacion japonez. Kështu që të gjitha gratë e komunës Son për të kryer një kontrollim mamografik detyrohen që atë ta bëjnë për qytete tjera apo ordinanca private, sepse sipas arsyetimit të drejtoreshës, arsyeja pse nuk është në funksion ky aparat është se nuk posedojnë teknik radiologjik, ku sipas saj deri në muajin shtator kemi punuar me aprovim të ministrisë, ndërsa sipas informacioneve të cilat ka siguruar RTB, ky aparat nuk është në funksion nga viti 2017 apo gati një vit e gjysmë. Do septembra meseca mi smo radili sa saglašenošću od strane ministarstva. Ove godine smo donirali edukaciju naša dva radiološka tehničara da bi mogli da nastavimo na aparatu, tako da se u najskorijoj budućnosti nadam da ćemo to da završimo i da naše žene ponovo ne moraju da idu u Vranje, nego da ćemo mamograf opet aktivirati da radi ovdje u Bujanovcu. A znači Bujanovačka mamografija ima? Imamo mamograf koji smo dobili kao donaciju od strane Japanca, tako da samo nam treba edukacija tehničara da bi mogli to da završimo. I to ćemo ove godine vrlo brzo da radimo. Već smo u proceduri toga. Jovanović zotohet se në një afat shumë të shkurtër do të zgjidhet ky problem në mënyrë që ky aparat të funksionalizohet dhe të gjitha gratë kontrollimet mamografike mund t'i kryej në shtëpinë e shëndetit në Bujanoc. Por sa do të jetë real ky premtim mbetet të shihet ditëve në vijim, për të cilën RTB do të përpiqet të ju informoj. Zëvendës kryetari komunës së Preshevës Armen Daliu dhe një herit nën kryetari alternativës për ndryshim duke folur për krizën institucionale komunale si që shpreur ai, marja penge pushtetit me metoda antidemokratike të opozitës e shpje komunën e Preshevës në zgjedhje të parakoshme. Zëvendës kryetari i komunës së Preshevës një herit nën kryetari alternativës për ndryshim Armen Daliu, duke folur për krizën institucionale komunale si që është shprehur ai, marrja pengë e pushtetit me metoda antidemokratike të opozitës e shpije komunën e Preshevës në zgjedhje të parakoshme. Për komunën e Preshevës, tani me krizat institucionale të shkaktuara gjithmonë nga opozita, asnjëherë nga alternativa, janë bërë të zakonshme. Çdo krizë e këtij lloji më njëherë nuk ka dëmtuar alternativën, por përkundrazi e ka fuqizuar, ka thënë Aliu në një deklaratë për media. Sipas tij, dëmi më pak i rëndësishëm është ai që i ndodh partive opozitare pas avanturave të këtij lloji, pra kthierja e tyre në dhe dëmi më i rëndësishëm për të cilin ndjenjë keqardhje është dëmi i cili i bëhet komunës së Preshevës dhe proceseve politike e zhvillimore të saj. Ai ka vlerësuar gjithashtu se një proces i tillë zgjedhor pa vullnetin e sovranit preshevar nën kupton neglizhimin e proceseve zhvillimore në komunën e Preshevës, edhe pse teknikisht si subjekt politik janë shprehur gjithmonë gati për zgjedhje. Në këto momente vendimtare për të ardhmen e luginës së Preshevës, stabiliteti politik është i nevojshëm dhe i domosdoshëm, edhe për këtë zgjidhje më efikase e kësaj krize institucionale është që këshilltarja e dorëhequr të dorëzojë mandatin e saj në mënyrë që kuvendi komunal të vazhdojë punën e rregullt, ka thënë zëvendës kryetari i komunës së Preshevës. Pas largimit të Fetanete Mehmedit, këshilltare e kuvendit komunal të komunës së Preshevës nga radhët APN-s, dhe radhitja e saj si këshilltare e pavarur, ky kuvend akoma është në pat pozicion dhe nëse kështu vazhdon deri në afatin ligjor për mbajtjen e seancës së radhës të kuvendit komunal,
pa formimin e ndonjë shumicë qeverisëse, Komuna e Preshevës, sipas gjitha gjasave do të shkojë drejt zgjedhjeve të parakoshme lokale. Ndërmarjet e vogla dhe të mesme dhe si përmarsit kanë në dispozicion 1.7 miliard që Ministria Ekonomisi je pak thim për projektet zhvillimore 500 milion, ndërsa për blerjen e makinave 1 miliard dinar. Ndërmarjet e vogla dhe të mesme dhe si përmarsit kanë në dispozicion 1.7 miliard dinar që Ministria Ekonomisi je pak thim. Për projektet e zhvillimor 500 milion dinar, për blerjen e makinave 1 miliard dinar. Ndërmarrit e vogla dhe të mesme dhe si përmarsit mund të konkurojnë për pjesë prej 1.7 miliard dinar që Ministria Ekonomisë i ndan pak thim për mes tre programeve. Tashmë konkursi është i hapër për stimulime për projektet e zhvillimore për të ndihmuar fillestarët në biznes, njëkohësisht ka ftuar bankat e interesuara që të jenë partnere në programin e mbështetjes për ndërmarrjet e vogla në prokurimin e pajisjeve. Për stimulimin e ndërmarrjeve nëpërmjet projekteve zhvillimore në vitin 2019, Ministria ka përcaktuar 500 milion dinar mjetet të paktueshme. Nga kjo 20% e projektit mund të finansohet dhe pjesa tjetër përmes kredisë së fondit të zhvillimit. Për qëllim të zhvillimit të barabart ndërmarrjet nga veqeverisjet lokale më të pazhvilluara, do t'i mundësohet të pjesëmarrja edhe më e madhe e mjeteve të paktueshme deri në 30% të investimit. Për fillestarët në biznes dhe kompanitë në fazën fillestare të zhvillimit, Ministria ka siguruar 200 milion dinar të mjeteve të paktueshme, kanë thënë në Ministrinë e Ekonomisë. Programi është gjithashtu një këmbim i grantit, i cili mund të përbëjë 30% të investimit dhe një kredit të favorshme të fondit për pjesën e mbetur prej 70% të investimit. Dhe si pas këti programi, pjesëmarrja më e madhe e grantave për kompanit nga veqeverisjet lokale të pazhvilluara do të aprovohet deri në 40% të investimit total. Përmes programit mbështetës për kompanit e vogla për blerjen e pajisjeve të reja në vitin 2019, Ministria ka siguruar 1 miliard dinar për mjetet të paktueshme. Është shpallur ftesë publike për partnerët e bashkëfinancimit, gjithsesi bankat dhe kompanitë e leasingut. Shpallja e konkursit do të jetë hapur deri më 11 shkurt të këtij viti. Banka Popullore e Serbisë për mes ndryshimit të softuerit ka parandaluar që këmbimore të përfitojnë në mënyrë drastike kalkulimet e kursit. Banka Popullore e Serbisë përmes ndryshimit të softuerit ka parandaluar që këmbimoret të përfitojnë në mënyrë drastike në kalkulimet e kursit. Kursi më i lartë në këmbimoret në Serbi fundjavën e kaluar ka mundur të jetë 119.94 dinar, kursi më i ulët 116.98 dinar. Edhe nëse ndonjë këmbimore ka dashur që të depërtoj këto kufi dhe të përfitoj më shumë në blerjen dhe shikjen e valutës së huaj, nuk do të kishte mundur të bëj një gjë të tillë. Banka Popullore e Serbisë ka përndaluar këtë në përmjet të ndryshimit të programit të kompjuterik në përkëmbimore, që kursi i shikjes të jetë më i lartë kursa i blerjes më i ulët nga kursi mesatar zyrtar i dinarit kundrejt euros për më shumë se 1.25%. Është kufizuar edhe vlera e provizionit e cila mund të jetë maksimumi 1% në rast kur këmbimoria blen euron nga qytetarët. Banka Popullore e Serbisë ka kryer edhe zëvendësimin e sovdeverit, të cilin këmbimoret autorizuara shfrytëzojnë në rreth 2700 punkte të këmbimit, ku është aplikuar edhe pamundësia që kursi për euron të formohet më shumë se 1.25% në krahasim me kursin mesatar zyrtar të dinarit kundrejt euros që vlene për atë ditë. Gjithashtu, Kisovzer ka pëmundësuar që të aplikohet provizioni më i lartë se 1% gjatë blerjes e banknotave originale të dëmtuara. Nëse BPS konstaton se ndonjë nga këmbimorët autorizuara i ka shkelur rregullat e parapara, ka autorizim të plotë që gjykatës për kundërvajtje të paraqes kërkesë për nxitje të procedurës penale. Megjithatë, kursi i këmbimit në vendin tonë tek tregtarët e
këmbimit në rrugë është 117 presje 5 i blerjes, ndërsa 118 presje 5 i shitjes. Kjo dëshmon se softveri i Bankës Popullore ka ndikuar edhe tek tregtarët e këmbimit në rrugë, duke pas parasysh se deri më tash ndryshimi mes blerjes dhe shitjes ka qenë 2 dinar, ndërsa sot është vetëm 1 dinar. Zëvendës, Kryeministri i Serbisë dhe Ministri i Ndërtimtarisë, Transportit dhe Infrastrukturës, Dr. Zorana Mihajlovic, deklaroi se deri në fund të javës arshme mbikëqyrja video do të instalohet në për të gjitha vendet e ndërtimit të koridorit 10 dhe 11. Zëvendës, Kryeministri i Serbisë dhe Ministri i Ndërtimtarisë, Transportit dhe Infrastrukturës, Dr. Zorana Mihajlovic, deklaroi se deri në fund të javës së ardhshme mbikëqyrja video do të instalohet në të gjitha vendet e ndërtimit të koridorit 10 dhe 11. Disa njerëz nuk do të pëlqejnë atë, por ne do të inkorporojmë video mbikëqyrje në të gjitha vendet tona të ndërtimit në të dyja koridore tona më të rëndësishme dhe në çdo kohë apo 24 orë. Të gjithë do të jemi në gjendje të shohim nëse funksionon dhe si funksionon. Unë besoj se kjo do të na ndihmojë shumë që nuk duhet të mendojmë nëse dikush ka bërë diçka apo jo, duke pritur dokumentacion të gjerë. Ajo më të ishtoj se punimet janë duke u kryer në koridorin 10 dhe 11, si dhe ata do të vazhdojnë të vizitojnë vendet e ndërtimit, pasi që kjo është e rëndësishme për projektet që duhet të përfundojnë sa më shpejt që të jetë mundur. Unë nuk dua të them se kur do të ndërtoj vendin, ku shpesh është zakon që kontraktorët tanë të përgatisen vendet e ndërtimit për të sa po ardhurit dhe unë nuk do të bëj. Është duke u ndërtuar në të dy koridoret. Unë do të vazhdoj të vizitoj ato në mënyrë që projekte të mund të përfundohen sa më efikase, përfundoi Mihajlovic. Parandarjes juftoj që edhe njëherë të ndjekim bashkë titujt kryesor. Ende i pashfrytzuar aparati i mamografisë. Armen Daliu, marrja penge pushtetit e shtym Preshevën në zgjedhje të parakoshme. Ishte kjo tëra çfarë kishim përgatitur për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj shumë për vëmendjen tuaj. Bashkë miru pafshim.